Prefekti i Maqedonisë Perëndimore, Jorgos Kasapidis, gjatë një vizite në qytetin e Korçës, ka deklaruar se rajoni që ai drejton dhe përfaqëson ka si prioritet rritjen e bashkëpunimit me palën shqiptare në mënyrë që Shqipëria të jetë sa më afër standardeve dhe kërkesave të bashkimit evropian. Sipas tij, Shqipëria ka ende mjaftueshëm kritere për të përmbushur për t'u antarësuar në BE. Grecia si antare e bashkimit europian dhe rajoni Maqedonisë Perëndimore, si një nga rajonet më të rëndësishme të shtetit që përfaqëson prioritetin kryesor të tyre në lidhje me palën shqiptare, kanë ta sjellin atë sa më afër standardeve dhe kërkesave që ka sot bashkimi europian për antarësimin e saj. Normalisht ne jemi të destinuar që të përshtatim, të adoptojmë dhe rinovojmë shumë sektor të jetës sociale dhe ekonomike të Shqipërisë, në mënyrë që ajo të jetë sa më pranë prioriteteve të bashkimit europian. Tashmë ka filluar një bashkëpunim me prefekturën e Gjirokastrës dhe Universitetin e Tiranës në lidhje me çështjet e shëndetit publik dhe sigurisë ushqimore. Ka ende mjaftueshëm kritere që duhet të përmbush Shqipëria për t'u parafruar standardeve europiane. Mateja i ka shprehur angazhimin e tij për rritjen e bashkëpunimit mes institucionit që ai përfaqëson dhe rajonit të Korçës. Aftata programata që aftisht në ergashia publik. Pikërisht këto programe dhe ky bashkëpunim mes nesh do të ofrojë ndihmën e duhur në sektoret kyçe në momentin kur të hapet diskutimi për antarësimin e vendit kandidat Shqipërisë. Ky nuk është vetëm qëllimi i vendit tuaj, por edhe i rajonit që unë drejtoj dhe përfaqësoj dhe i gjithë Greqisë. E kam qëllim në vetvete që të absorboj të gjitha fondet që jep Bashkimi Evropian për rajonin tim dhe rajonin tuaj dhe do të bëjmë gjithçka që të sjellim sa më pranë këto dy prefektura që të kalojmë një hap të dytë, konsolidimin e rajonit bipolar në sensin pozitiv, që të funksionoj si një etër nga ana sociale dhe ekonomika.